Mbrëma cuna si jeni? Mirë, si jeti? Okej, okay, atëherë, besoj temën e keni marrë vesh, po ja them. Zdini gjë. Por. Mirë, e dini që jemi me Dajanën pak. Po e di, Dajana është si yll. Po, oh, si. Tash ja jeni xheloz, ej, avash. A jeni xheloz atë cuna? Shumë. Të dy apo? Jo, vetë ky. Vetë ky, po ti? Unë jo. Jo. Okej, dy shok prap, një shumë xheloz, një pak xheloz. Sa keni bërë për xhelozin? Dy të kundërta të. Kemë bërë sherr. Sherr. Po. Kush ka gjetë më shumë? Unë. Interesante. Mia, keni ndonjë përshëndetje, ndonjë gjë, ndonjë për çfarë kanë gjenë zemër më thon tani live se po ju gjen gjithë. Prishin. Prishin. Ai to ishin. Du fort. Si? E du akoma. E do akoma. E do akoma. Dashuri, e do akoma. Faleminderit shumë çuna.